Aș rup nici în vieci, răpas nici în vietăși, arim, aty cu udhoce, bitrăvăt mi, crângrităs. Armin që pushtus, me nduan që e vran fizikisht dhe bashkë me zhdukjeve ti fizike do të fashisin edhe ëndrat e sa boletinit, qëllimet e idealet e sa boletinit, por kotë e më kotë e kishën, sepse sa boletini ashtu si që jetonin gurët e boletinit në të gjithë hapsirat shqiptare ku bluanin miell për të rritë nëna, bie bia që do i dalin zot vatani. Nuk vritesh e ëndra dhe nuk vritesh në manetet e sa boletin. Baca is, mirë se ke arë, por sot në atë rrugtim që ke bërë, ti ke arë me Adem Jasharin, ke arë me fëmijë, Ladrocin e Luan Haradinën, bashkë me Zahir, Ajazitin, Afrim Shqitin, e Recep Malin, të gjithë ata që të shanë, i ka mbuluar balta, edhe balta i ka harruar, por ti je këtu, bashkë me heroj të kombit, bashkë me ata të cilët do kujtohen, do nderohen, sa tjetë jeta, sa tjetë Shqiptaria bashkë me diellin këtu. Bacaris, ti je përballë me krëngritje, je përballë me xham e me ushtrima, je përballë me pushtues e tradhtarë. Por, triumfove, dhe ky është triumfi më i madh që sot shqiptarët këtu e gjithandej i gëzon dhe të kanë pritur krahatur e balljar. Nuk ishe vetëm i atagan, nuk ishe vetëm krëngritës, por ishe edhe i mençur, edhe diplomat, sepse krah kishe njerëzit e zgjuarit mençur të kombit, Ismail Qemalin e Hasan Prishtinën. Balcais nuk e ke larg, e ke në shkup të vjetër, edhe atë të dy si vigaj krenar që ndroni aty ku ju e shliruat vendin, sepse meritën ju e keni, ju e shlirua të parët këtë vënd. Nderuar praninshëm kryetar i Sarajit, të gjithë ju banor të Sarajit, urime, urime dhe trashëgofshi gjithmonë këtë shesh dhe këtë fjalur, lavdi e përjetshme të gjithë atyre që dhanë për kënd e për atë vend. Faleminderit.